Përshpejtohet puna për ndërtimin e landfillit të Sherishtës, vetëm disa ditë pas takimit të përbashkët me përfaqësues të Bankës Gjermane, Bashkisë Vlorësi dhe specialistëve, një tjetër takim është zhvilluar në ambientet e qarkut. Në takim kanë marrë pjesë grupet e punës nga dy bashkitë përfituese, Vlorë dhe Selenicë, si dhe përfaqësues të qarkut për të dhënë eksperiencën e tyre. Kreu i qarkut Ervis Moçka thekson se në fokus të takimit ka qenë ndërmarrja që do të menaxhojë landfillin. Në takim janë hedhur dy propozime, ku është përjashtuar që kompania menaxhuese të jetë private. Nuk ka ende një afat për nisjen e punimeve, po pritet që fillimi i tyre të jetë pas muajit mars, bën me dije kryetari i qarkut Ervis Moçka. Ka marrë një përshpejtim ecuria e ndërtimit të landfillit të Sherishtës, siç ju jeni vënë dieni dhe keni vënë dhe qytetarë në dieni, që nga takimi i fundit me konsulentët e huaj, ku pjesëmarrës ishin dhe kryetarët e bashkive, dje e zhvilluar një takim tjetër pranë sallës mbledhjeve të Këshillit të Qarkut, ju dhe që nga konsulentët e huaj, zyra juridike që është kontaktuar nga investitori, për ecurinë dhe mbrojtjen e ditë procesit. Takimi i dieshëm, ku merrnin pjesë grupet e punës nga të dyja bashkitë përfituese që janë Vlora dhe Selenica, po ashtu merrte pjesë edhe administrata e Këshillit të Qarkut si për të sjellë, si të thuash, eksperiencën e vet në menaxhimin e landfilli, pasi Këshilli i Qarkut është aksioner 100% i landfillit të Delvinës, Bajkajt Land. Takimi i dieshëm në fakt si fokus të vetën ka pasur të vetmin opsion se çfarë forme juridike do të ketë ndërmarrja apo kompania e cila do të menaxhojë landfillin e Sherishtës. Për gjithë temat e takimit ka qenë fokusuar në këtë drejtim. Pas dy opsione të hedhura, një opsion për një ndërmarrje publike, ndërmarrje pranë bashkisë, bashkisë madhe dhe bashkisë Vlorë, dhe opsioni tjetër për një shoqëri aksionare me kapital publik. Kjo do thotë përjashtohet mundësia e kapitalit privat në kompaninë krijuese menaxhuese. Ndërkohë për sa i përket kalendarit apo ecurisë, konsulentët e huaj, të cilët po ndjekin edhe gjithë procesin, kanë sugjeruar një kalendar dhe insistonin për kalendar ku në fund të nëntorit të ketë një dakordsim midis kryetarëve të bashkive për përfituesve mbi statusin themelues të shoqërisë që do drejtoj apo do menaxhoj më saktë landfillin. Në dhjetor të ngrihen statusi themelor dhe gjithë regjimi juridik i kësaj kompanie, kompanie të marrihet. Dhe në mars pretendohet që kjo kompani të lidhë një marrëveshje financimi apo marrëveshje në investimit midis investitorit dhe kompanisë. Dhe kjo do t'i hapte rrugë, pastaj juridikisht prokurimit të fillimit punimeve. Pra mund të themi që mund të nisë në muajin mars? Ne mund të themi shumë gjëra, po kjo është një varësi të ecurisë gjithë procesit. Në qoftë se nuk ndërtohet, do të kompania që do të menaxhojë investitori nuk mund të filloj pasi nuk pret të filloj vetë punën, por kërkon një partner nga ana tjetër, pra kërkon ngritjen e kompanisë menaxhimit landfillit. Lidhur me shqetësimin e ngritur nga arkeologët se në vendin e përcaktuar për ndërtimin e landfillit në Sherisht ka gjurmë arkeologjike, Moçka bën me dije se në zyrën e tij nuk ka mbritur asnjë shkresë zyrtare për këtë pretendim dhe sa i vetë është njohur vetëm nëpërmjet mediave. Në fakt, projekti nuk kalon nga qarku, pra se është një projekt që kalon direkt nga ministrit. Me gjithë dhe kjo nuk heq as pak përgjithsin, pra e që do të theksoja, janë vënë në DNI, jo në mënyrë zyrtare. Që do të thot, janë vënë në DNI që farë kam lexuar dhe unë nga media dhe rritet sociale nga reagimet në ndryshme. Ka arru pak habi, pasi nuk kam asnjë informacion zyrtar, apo në takim me në një grupë arkeologësh, apo të nketar të në shkres për në vënë dini për këtë gjithë që unë të përcili asi shqecim në institucionet e tjera për kacës për mërën në managjimin e këtë landfilli. Nuk e di... Nuk e da arru ju, po në fakt, nga arkeologët pretendojnë që në qarë të gjithuar shkreset ti më herë, nuk e shumë ju. Atëherë, nuk e kam këtë informacion, në që se ju ma ma thoni që ka një shkresë të tillë, po kërkoj në protokoll dhe të jeni sigur që do ndjek gjithë procesin. Vlora mbeti një nga qytetet më problematike sa i përket depozitimit dhe menaxhimit të mbetjeve, ashtu si dhe Orikumi apo zona të tjera në jug të vendit. Mbetje depozitohen në periferi të qytetit, në një zonë totalisht të banuar, por duke krijuar një impakt negativ në të gjithë qytetin. Ngritja e landfillit në Sherisht pritet të jap një zgjidhje përfundimtare grumbullimit dhe menaxhimit të mbetjeve.